jemi duke vijuar me vaksinimin e mësuesve. Gjithë vendin janë vaksinuar 4300 mësues, yes. Ndërkohë që vaksinimi vazhdon. Në total janë mbi 33000 doza. Yes. Të kryera të vaksinimit, ku aplikuar mbi 23000 doza në personel shëndetësor, mbi 5000 doza tek të moshuarit dhe ashtu siç e tham, 4300 mësues tashmë janë vaksinuar. Procesi edhe këtu po shkon shumë mirë. Përshëndetje. Si shohim nga dita në ditë ka intensifikim të kryerjes së vaksinimit. Si po shkon të tërëshë? Mirë. Procesi ka vajtur i gjithë i mirë. Pranueshmëria është duke u rritur. Dhe mbaruar? Do një regu? Si duke? Të bindur që 100% do shkoj mirë. Tani duhet kujdes, pra duhet reguar që kujdes. Unë janë shpikova, mund të kemë pak temperatur. Edhe unë vetë kam pas temperatur në bas Pfizerit, këshu që është një reakcion normal që organizmi reagon. Dhe, po jo të gjithë. Me një paracetamol, me ato gjërat që janë ndaj temperaturës, nuk kanë asnjë problem. Edhe nga po duhet me urujt në këtë fazën e parë, sa të krijojnë antitrupat, se nuk është se bërë vaksinën, pastaj se mund i infektushëm, i infektushëm brënda dy javëve, sa dalin antitrupat, pastaj është okej. Pas një muaj, Pfizer-i fillon rritet kundër trupat, kështu që kjo është arsye që rritet kundër trupat dhe doza e dytë bëhet mbas 4 javë deri në 12 javë, edhe deri në 3 muaj. AstraZeneca. AstraZeneca. Mos kini asnjë shqetësim. Është çdo gjë do shkojë mirë. Me sa ne po shohim edhe këto vendet që pezulluan, dhe shumë gjasë do rifillojnë prapë, sepse bëj fjalë për një seri që s'është kjo, ishte një seri tjetër. Edhe ajo nuk është gjetur korrelacion. Dhe nuk kanë gjetur asnjë lloj lidhje midis vaksinës edhe atyre rasteve që kanë pas. Plusi kanë dalë edhe plot tani të dhëna edhe për ato efektet anësore. Jo, jo, kanë dalë dhëna edhe për hapat e parandalimit të rritjes popullsisë. Kanë dalë dhëna edhe për kontraceptivë dihet që është edhe për vaksinat e zakonshme që ka gjithmonë raste të rralla. Po që janë fare pjesë e problemit. Ne kemi një survejancë të mirë që edhe temperaturën dhe reaksionet e lehta anësore i evidentojmë, kështu që çdo gjë jemi në kujdes. Por nuk kemi parë asgjë edhe nuk ka pasur asnjë problem në vendin tonë. Me shëndet. Faleminderit. Po këtu, ka pas fare refuzime? Ka patur thjesht hezitim, por ka pasur hezitim. Ka pasur hezitim. Atëherë, hezitim ka pas faktikisht në 1250 mësuesa deri më sot ka shkuar deri te 200. Ata janë të pritet konfirmimin nga Ministria e Jashtëmbështetjes për pjesën e vaksinës, sepse deshën pjesën e sigurisë. Sepse sot është prindë, ajo është garantuar, besoj është të shku procesi i mirë. Një pjesë e mirë anë të bëhë dhe analiza para prake që mi u me një matë sigur të procesi vaksinimit. Besoj që është kërinë prejë, dhe në këtë moment. Nuk ka nevojë dhe informacioni që i jepet mësuesve është jo vetëm nga vetë mjekët që janë këtu, por edhe nga formulari që i jepet ku shpjegohen të gjitha ato atribute që i përkasin vaksinës, sigurisht edhe efektet që mund të ketë, si çdo medikament ose çdo vaksin tjetër. Por një gjë është e garantuar që është shumë e sigurt dhe efikase. Po, sot ka kanë 7 muaj domethënë. Po, po, po. Edhe është një është për një pozitive. Plus një pjesë e mirë tyre edhe kanë kaluar, domethënë edhe nuk ju lejohet për shkak se kanë kryer antitrupa aty më vonë. Besoj se si proces më vjen mirë, do të futem në proces të shkollat private. Patjetër. Edhe shkollat profesionale, kështu që
Jo më shumë mirë është. Po, domethënë deri në këtë moment ka shkuar shumë mirë. Dy ditë vaksinime janë bë. Në 45 mësues që janë vaksinuar dy ditë të para, asnjë nuk ka post. Asnjë. Efekta.